Të paktën le të shpresojmë që këta cilët do të vinë tani në skenë të jenë më mirë se këta që sapo ikën, ë? Sa për një krahasim të vogël, jeta është tamam si deti, që kur bie brenda saj duhen 1000 sakrifica për dalë në sipërfaqe. Qoftë edhe duke u kapur pas të tjerëve, kuptoni vetë. Oh, çka, jo të lutem. Po i bë të ta më fare, jo të lutem. Oh, jo. Na falni, na falni nderuar spektator për këtë ndërhyrje. Paksa optimiste do thoja, po me që ishim duke folur për detin, un po iki se fillon këtu ndonjë histori e madhe tani. Shmen gruja valaj. S'pas ka pas gjo më t'keqe se grat. Si do mos kur e kon emrin se vje. Jo, pa t'lutem. Po qare bombi, qare bombi të hongër t'morta. Ma, t'lutem. Ma, po te kena kujtim ka moma gjajës mi. Jo, t'lutem. Po qare bombi, qare bombi të hongër. Na mytër grat. Po ku nërë. Po qatë kon bombi ka t'ile. Qare keme mundi. Jo, ku nërë, s'kam gjithë mërë. Ty të qiti, Gjono? Tomër edhe mu. Po qare bomi të hongër të mosëm. Po kjo është patriot mi qare bomi. Shujt. Nuk ko për ta shujt. Ko për ta tjek fare. O, në kuku, no. Ko për ta shujt. O, kuku, no. Ramadan, qka hi këto pashë zëtën? A lene më so për të rrujt, ajo më. Qka rrume, to? Po, ajde mi se kjo uzkën që rru kom të tuja mi qare bomi. Pashë, zotën, po ase kom fy, mëre, ase kom lëndu, qëka i ki bo? Qëka i ki bo, mëre, Ramadan, të një dreqin mbark, qëka i ki bo? E që ty asaj, qëka i kom bo? Po, qëka i ki, a thu, mëre, t'ka shtërngu nevoja, qysh për i thoni, ju Shqip, me kon kolovar në shpit selvis, qëka? Jo, po t'a shtori vetë, si për i kom kolovar në shpit teme unë? Po qka të re, qka të lutna, qka? Po se njefë se vjenë ti mërune në kur punoj isha jashtë orarit, në gërthiste, pse vje ka gjvonë, ke zonë dashnore? Në shi nuk punoj iqë, pse nuk punoj fare, ko që atë e belit? Unë do të maj me buk ty, ko që atë e belit? Ko që atë e belit? Jo, e kom një dhe, unë të ta thamë ty. Qare? Jo, pasha zotën... Do t'i e patriot apo a gjendë shfiteme në shti? Jo, pasha zotën, më ka hinë vesh, vetë ju, unë nuk kom dashtë. Ama, me arritë gruja dirin këtë pikë, oh, unbelievable. Po, këtë më pëtë thomi, e në unë? Qamë thu, më qamë thu? Që e pa pesush me njëri? Kush ka pa hajrë ka gratë, më gjonë, më thujti mu. Gjithë gjonë atë këqia me gërë fillojnë. Më gropë, më grenzë, më gripë, më pordhë. E në grindja me gru fillo. Po ti shuj mërë Ramadan të lutë. Nuk kom për ta shuj, kom për ta djek fare. Po ti shuj mërë njëri, shuj mërë njëri, shuj. Pas kena dalë në brejk, Gjono. Po ku me ditu në e shkajtë ardi. Ajtë për ikin se lom non për me ikin për me haus. Po qysh mërë me ik, listen to me Ramadan. Duhet me gjithë konsesusin. Shoku i më avukati popullë dhe. Po i... Jo, mëre, jo, do të mu pajtu për me bisedu. Po hikë pa ti nëtë në pajto, ha, se vetëm zjerëmi ka njëtë pajtaj ka goja ku qedrës. Po qysh mëre me të pajtu, kur unë nuk e di exactly shkaku në kësaj grindje të shkaktu me mesjusht, o njeri? Shkaku, po pun paresh mo shkaku grindjes në familje, mas një tira dhidhet, jo dashnoria, jo rakia, jo bijozi. O Shqipe, po për çka fakën pare është bëhet fjallë, mërë njëri, për çka? Për qa pare është, ma? Pa pra të fakën pare të që rast të atë e bëhet. Se ku më humë, se ku më ranë. A i lashtë s'ke dinë se a Champions Liga doli më rapë që valaj. Po ti t'lutna me në edhe jërë, mërë njëri, me në edhe jërë. Pa të më jënë t'u botu me nuk për pritë. Po që ja kom dhëtë Selvijes me gjithë menën. Ramadan, a ju shurë? U shka bërë shurën me. Po jo mërë, jo, a je i sigurë. Po nëse më qëmine me këtë kinesën tatën nga Afganistoni, i 100% asaj ja kom dhënë. Po qysh mërë, ti ka marë ty Selvija, pare të tash po ti lypë prapa jo ty, qysh? E shef ku fle lepri edhe më thotë mu ma ke rojtë. Ka? Po ku litën mërë? Pa që, pa jo, ajo pas ka punë me mu mërë njëri. Pa të thonë mërë. Që, prit pra. What the hell are you doing, Selvi? Yes, Gjono, yes.
Çka ki me mu? Yes. Çka të kom bo? Yes. O nuk pas ka gjo ma të kreqe se grat. Aq ma te për kur e kon emrin Selvi. Stupid. So crazy. No. Gjona, shuj. No, nuk kom e shuj, kom e dirë, do daltash. Ka dal. Kruta. That's irritation. Ka dal, ose si që prejthon ju, ka dalation. Osh gruja jeme ajore. Osh temiration, heurtation, nikoqiration. Nuk di momation, kojsh... Ora, madon, po qka me të bëhë unë ta sesion të lëmorë, vesh njeri, qka me të bëhë unë? Ta me thonë që në shpi teme nuk jetë pa dhëmë paret. Po ti kom dhënë, mëre, i herë pare ti kom dhënë. Po kush po ta më hopë, e të mush i me një ku qedrës që do t'ja që kafkën. E të mushë. E ma gjoni për sheshni, thot. E ma, ke zonë ma vetë. Se unë i kom thonë që je patrioti më valaj. O, a i sërë të rritë njëre, që ja ke bo me dije meritat e mija, mëre, Ramadan, po u qka me bo, mëre, njëri, qka me bo, tash? Po zdo me dita jome, se kej shok, se kej mik, se kej respekt. Se si që thonë ato poezite tuje që e thutit ato të Aleksandr Stavre Drenovës, qajupi shkur cirkahi, se në rezik e në naj gjo, mikun e një mo, apë ja? Po, mëre, po. Se s'ka rëndësi sa pare që ti prej gjepi, për mikun ta pëmlo si kleti, apë ja? Jo, mëre, jo. Punë mo dhe se që t'guja borin për shpije, me e futë mrejn, miku ti ka hije, apë ja? Po, mëre, po. A me pra. Po, nështi ku ka një t'puna? Po, tu paret, Ramadan, tu paret. Po, si e gjemë, ka dhe sa i shumë. Po, qyshë, mëre, Ramadan, nuk ma the, ma për para, mëre, njëri që bëhet fjallë për pak pare. Se për pak pare, nuk po prishet gruja me shëqni e buri me shpi, mëre, njëri. Mos e thej që kësi mrap që ti kanë gjono. Me më falë, mëre, buri me gru dë vete me shëqnit. Po, mos ka, ho, s'ka. Qohu, Ramadan. Qohu, Ramadan. Po, qut me jam kom. Po, që mëre, qohu, Ramadan. Më lidi teshat, shkojmë të shpia. Halal i ki, $1,000 të mija. Mije pra. Ja, të selvija.